Që në fakt është gjetur automjeti tip BMW me targa greke dhe në brëndësit e automjetit është gjetur gjithashtu edhe arma. Çfarë ka mundur të zbuloj gjurëm të tjera ndoshta policia përsa i përket identifikimit të autorve? Në fakt vetë shpaku që gjendur automjeti apo dhe arma keni të djegur ato të fundit në automjet në lagjën në rjetë koriku të shtetit të Vlorës, policia për identifikimin e autorve, si që kemi sëmë në gjatë vjeshme, ka sekuestruar kamerat sigurisë në prej të zonës ku ka ndodhur ngjarja, apo edhe përgjatë rrugës që çon drejt rrugës kryesore. Në fakt janë dy segmente të lidhse të rrugës kryesore me zonën e vendit të ngjarjes dhe policia ka sekuestruar kamera sigurie nga këto dy vende për të mundur për të parë edhe lëvizjen që mund të ketë këto autorë, të cilët sipas burimeve nga policia Vlorës kanë qenë të maskuar në momentin e kryerjes së ngjarjes. Ajo çfarë po hetohet policia dhe pista kryesore mbetet ajo e Belgjikës. Pra, pista në cilën po hetohet është ajo e Belgjikës në cilën shtet 26 vjeçari është ndodhe jeton të atje dhe është rikëtyr në Shqipëri vetëm 3 muaj më parë. Pra, kjo më konfirmohet nga policia që pista kryesore në cilën po hetohet është ajo e Belgjikës. Ndërko që referuar fakteve të ardhur apo të mbledhur gjatë në momentin mbas krimit apo edhe në vendin e ngjarjes ku gjetur automjeti, policia dyshon që autorët, siç e kemi thënë ditën e djeshme, të jenë dy, ndërsa të jenë ndihmuar edhe nga persona të tjerë pikërisht në momentin kur kanë ndjekur automjetin dhe më pas dyshohet të jenë larguar me një tjetër mjet të ndihmuar nga persona të tjerë për të mundur të largoheshin në sa më shpejt nga dy vendet e ngjarjes për të mos rënë në gjurmët e policisë së Vlorës, e cila në fakt ka qenë në forca të shumta gjatë natës për të parë nëse mund kishte në një lëvizje të dyshimt apo jo. Ka patur 12 persona të shoqëruar, persona të cilët janë kryesisht nga vendi i ngjarjes për të marrë në një detaj më tepër për sa i përket asaj se çfarë mund të kenë dëgjuar, do një lëvizje të dyshimt apo edhe krismave që mund të kenë dëgjuar në vendin e ngjarjes apo edhe në vendin ku doj automjeti. Pra këto janë detaje në cilat është duke nga në policia e Vlorës dhe po vion hetimet për ngjarjen e rëndë të ndodhur pas pesë natës së shtunit në lagjen e ujitur ftohtë në zonën e njohur si shtat pallatet në qytetin e Vlorës, ku mbi jetën 26 vjeçari Kristian Breshanaj dhe veksoi një tjetër të pak nga burimet policisë pista kryesore në cilat po hetohet është pista e Belgjikës. Elton, në fakt, historia është e tillë, ngjarja automjeti tip BMW është djegur dhe dyshohet se autorët ndihmuar ndoshta edhe nga persona të tjerë kanë mundur që të arratisen nga vendi i ngjarjes me një tjetër automjet. A ka dijenisë në çfarë drejtimi mund të jenë larguar ata? Pikërisht është ajo çfarë të thash, se kushtuar kamerë sigurisë nga të dy vendet, nga të dy rrugët dytësore që janë nga vendi i ngjarjes në drejtim të rrugës kryesore, por edhe në zonën ku është djegur automjeti dhe përgjatë rrugës kryesore pranë vendit ku është djegur automjeti, policia ka marrë kamera sigurie pikërisht natyrisht në ato subjekte të cilat i ka gjetur për të parë lëvizjet e autorëve që nga vendi i ngjarjes, qoftë vendi ku kanë djegur automjetin dhe vendi pasaj që mund të kenë lëvizur. Por dyshimet e forta të policisë, siç e theksova, janë që nga momenti kur kanë djegur automjetin, autorët janë ndihmuar nga persona të tjerë, ndërsa fakti si ishte vendosur automjeti, si ishte parkuar, djegja e tij së bashku me armën të shkumbuar apo se totalisht, sipas policisë së Vlorës, pak nga burimet e kuve të fundit, duke se bëhet fjalë për një atentat të mirë organizuar dhe të mirë menduar nga autorët. Edon, si pas raportimit tënd, viktima Kristian Breshanaj, 26 vjeçari, jetonte në Belgjik dhe 3 muaj ishte këthyër në Shqipëri. A ka informacione nëse përgjatë këtyre 3 muaj dhe a i ka qënë ndoshta në përndjekje nga autorët? Nuk e kemi të informacion dhe nuk mund të themi këtë, sepse ka jetuar në Belgjik, është këthyër të jetoj të familja e ti, të pakë nga dëshmi që kemi marë, por dhe nga shkartë nashtën nga policia e Vlorës, dhe të jenë për jenë një mjegu të njërë dhe një familje shumë e respektuar në qytetin e Vlorës. Të pakën, këto janë informacione që ka marrë policia dhe nuk mund të thuhet nëse ai ishte përndiqje apo jo nga autorët. Këto mbeten për të zbuluar më pas nga policia e Vlorës. E thonë, unë të falenderoj për gjitha këto detaje që na sollë drejt për së drejt në studion e BC News për sa i përket kësaj ngjarje të rëndë.